fshati më i dëgjuar në Europë për kultivimin e arshashit. Në dalës në jërë, si ti në Lazarat? Lazarat! Historia e Lazaratit, që qarkullon të qindra miliona euro në trafiku i drogës. Dy dënimet përjetshme dhe 128 vite burg për një vrasje, që ende nuk i dihet autori. Kush e vrau i kërkoj shtetit, kush ka vrar i Ibrahim Bashën? Vështirësitë e jetës sot në Lazaratin e harruar. Shteti ka hequr dorë në fshatin. Me një fjalë i ka kthyer bysën. Fshatit tonë. Jemi në Lazarat, një fshat i përfolur për te i kufive të Shqipërisë, por gjithmonë në një kontekst negativ. Sot, në Lazarat, ka qetësi, por e kaluara, mbart një histori të fort krimi. Është një fund nëntori me shi, ditën kur vizitojmë Lazaratin. Atmosfera në fshat është e qetë. Në shkollën nëntëvjeçare të fshatit, festohet Festa e Flamurit. Njerëzit janë mikpritës, por sa po kuptojnë që jemi gazetar, tregojnë të stepur dhe nuk preferojnë të hyjnë në biseda të thella. Është e qartë. Frika është akoma aty. Kujtimet e hidhura të terrorit policor po ashtu. Ajo që të bën përshtypje më tepër është pamja e Lazaratit në lart. Shtëpit janë si kudo tjetër, por diçka nuk shkon me tokën. Mijëra gropa në tokën shkëmbore janë gjurmët që ka lënë kultivimi i arshashit. Është folur shumë për Lazaratin, por gjithmonë nga një vështrim i jashtëm. Copëza të shkëputura të realitetit, por asnjëherë pasqyrimi i plotë i tij. Për te i fshatit rebel, për te i parcelave me kanabis, për te i paligjshmërisë, qëndrojnë njerëz të thjeshtë. Njerëz që dje u përdorën për interesat madhore të dikujt tjetër, e që sot janë në ditën e tyre më të zezë. Fakti është që Lazarati sot është në ditët më të vështira të historisë ti. Ka humor optimizmi këtu. Ka humor se në të mbështet njeri. Të gjithë e mbajnë mend kohën kur Lazarati ishte si Delia e zezë e Shqipërisë, por ka fare pak informacion se kush e solli drogën e Lazarat dhe kush e kontrolloi këtë treg gjigant narkotik. Përpara se të merremi me ngjarjet e fundit të Lazaratit, duhet të njihemi me të kaluarën e këtij fshati. Islam Buci, një prej intelektualëve më të njohur Lazaratas, na jep disa të dhëna shumë interesante për këtë komunitet. Është një fshat i vjetër, një fshat me një histori mira vjeçare, është autokton aty, po është që ka marrë pjesë në të gjitha ngjarjet e rëndësishme të kombit, që nga luftrat për liri në kohën e Turqisë. Lashtësinë e Lazaratit e tregojnë edhe rënojat e këtyre vendbanimeve të vjetra që gjenden sot këtu. Mosha e tyre është mira vjeçare. Që prej atyre kove, ky komunitet ka jetuar në këtë truall shkëmbor, midis malit të gjerë dhe fushës së lumit Drina, vetëm 1 kilometër në Via Ajrore, larg qytetit të Gjirokastrës. Në vitet e para të demokracisë, asgjë
nuk ishte ndryshe në këtë fshat, në pjesa tjetër e Shqipërisë, përveç bindjes politike. Lazarati gjithmonë votonte 100% djathtas. Bashkë me politizimin, kishte nisur dhe kriminalizimi këtij fshati. Rrënjët e para të ashashit të mbjellur në Lazarat, na i tregojnë banorët e zonës. Lazarati nuk e njifte ashashin, fare. Në 2005, kur u bën zgjedhjet dhe fitoi e djatha, do me thënë fitoi Partia Demokratike, ata bos të drogës që drejtonin ashashin në Lumin e Vlorës dhe në krajinët tjera, erdhen në Lazarat, ose infektuan disa të rinj të Lazaratit me një mundësi të tillë ekonomike. Duke menduar ndoshta se duke qenë ky një fshat i djath, duke qenë që votonte 90% djathas, nuk do të goditej nga pushteti i kohës. Dhe kjo ishte periudha 2006, më pak 2007, 2008, duke u shtuar në mënyrë graduale, që në Lazrat hyri kjo infekcion. E piketuan si fshat ku mundësia e tyre për të zhvilluar këtë biznes të paraliqshëm ishte më e madhe. Pra, Lazarati ishte në mbështetjen e plot të këtyre trafikantëve nga rrethet të tjera. Strukturat shtetërore nuk bën asgjë për ta parandaluar përhapjen masive të këtij fenomeni. Joshja, nga përfitimet financiare që sillte kultivimi i ashashit, i kapi pothuajse të gjitha familjet. Ky fshat po kalonte një skem të dytë të firmave piramidale që pak vite më parë e kishte kaluar e gjithë Shqipëria. Dëshira për t'u pasuruar shpejt mori kontroll mbi logjikën e shëndosh. Ka qenë një farë dëmtu sepse u krijua dhe një këshu tani, do më thënë me, u mësua gjepi me shumë lek. E këto dhe kur ka lek njeriu, bëdhe marzira. Por, nëse firmat piramidale zgjatën shumë pak vite, kultivimi masiv i ashashit në Lazarat zgjati plot 8 vite. Aq kohë sa ishte edhe Partia Demokratike në pushtet. Sepse ka qenë politika ime për të mos rrëhy pikë. Full stop. Sepse mendoni që nuk bëhet drogat e nuk mbillet. Jo, fal. Absolutisht bëhet. Por bëhet. Por qëndrimi im ka qenë tjetër. Të gjitha masat tjera përveç në hyrjes në forcë. Për të krijuar një ide se çfarë ndodhte brenda këtij fshati gjatë atyre viteve, ne biseduam me një ish punëtor, i cili vinte që nga larg për të punuar në Lazarat në biznesin e drogës. Një familje tani në të jemi realist për këto gjëra, mbideshin shumë pak. Na 2000 deri në 6000 euro, 7000 euro, gjëra të vogla. Gjatë atyre viteve, Lazarati punësonte me mira punëtor nga të gjitha krajinat e Shqipërisë. Ata ishin sezonal që vinin në fshat, që kur mbillej ashashi, e derisa dilte për shitje. Diskutohet që në një shtëpi të paktën kishte mbi 70 punëtor. Gra, me dhe plaka, të rinj, dhe fillonte që në momentin mbjelljes, e deri tek fundi, do të thënë tek vjelja e ashashit. Puna që shumë intensive që natë ditë, po për të ngrënë, hajsh aty, pijesh aty, do e ngatuanin të zotë e shpisë. Fjetja që e garantuar në punësi dhe flini në mënirë praktike si punë e marinarve në ushtri, në dy krevate, në dy, në shdo, ashtu, kapanone të mbëdha. Fidon të transporti në ora 4 i mëgjesit dhe nuk kishte fidhim e fund ajo punë. 20 fugona venin e 20 fugona venin e dugarit sa u bërën 5 kazino në fshat e u bën edhe haritën hapën dhe në gotohë që të basteve që hedhin kazinot, hindin lekët, se s'kishtë dhe shtëpunin edhe alonin me lekët. Kjo lloj industrie e palishme gjeneroi të ardhurat në fshat dhe nxori atë nga varfëria e thellë e trashëguar që nga koha e sistemit komunist.
faktikisht fshatarët morën të ardhurat dhe bën disa punë, në kuptimin dikush bëri një shtëpi, dikush e bëri me një kat, dikush me dy kate. Pati edhe një farë qarkullim leku në qytetin e Gjirokastrës për në drejtim tregtisë për blerje materiale njëri tjetrit. Por faktikisht volumi kryesor dhe të ardhurat kryesore të këtij biznesi i merrnin bosët që e sollën aty dhe që e drejtonin këtë, të cilët nuk ishin nga Lazrati. Deri tani kemi shpjeguar se si hyri Ashashi në Lazarat dhe si u prap në shumicën e familjeve. Por nuk është shpjeguar se kush ishin administratorët e vërtet të drogës dhe si e nxirrnin në tregun evropian. Po që ti themi hapur gjërat. Lazaratasit kanë qenë bujqër të këtyre që janë në pushtet. E them me bindje të plotë. Bujqër të këtyre që janë sot në pushtet. Për Lazaratit i ke vetëm bujq. Bujq e bën sepse e la shteti, Ashashin e bën, kush e bëri se e la shteti. Pse s'ka dhe në këto 5 vite? Sepse se lë shteti. Është vetëm shteti dhe shteti i bën këto lojra. Tregtar Lazaratas unë nuk di të ketë. Unë di që Lazaratasit dilin deri tek porta e shtëpisë e përcinin mallin. Dhe vinin të tjerë të huaj që e mirin mallin dhe e transportonin. Nuk kanë në Lazrati, nuk kanë në po të kishtë, do të kishtë, si do i tjetë punë, do kishtë dalë. Po sot më qeveria vetë që? Ata e mirëni. Kushtë e minë qëtë të fitë, thoshtë emre e mjemër tyja, se jam unë filani apo tjetëri. Pas me fjallë. Gjatë atyre viteve, ka pasur edhe historitë të çuditshme në Lazarat. Ata që gjithë Shqipëria i konsideronte si rebel dhe të panënshtruar, në fakt, ishin kthyer edhe vetë në viktima. Vini nuk kuptuat të largët që jemi vini ato. Po, ne nuk na binte e rada që të ishin një fare si suretë. Thjeshtë, vini edhe i kaqë. Haritën, po hariti një grup njëherë, të ardhur në fjeri më të poshtë, po futën në shpi, bërën dhe pazar mire e mirë, i rahan dhe të zotë të shpi, sa i thinë dhëmbët, se dorin të jaminin madin palekë. I rahan ikon, i morën madin dhe ikon. Edhe kishtë edhe skema të tjerë. Ajo që të bën çudi është fakti se të dyja forcat politike nuk kanë guxuar ndonjëherë të flasin me emra për trafikantët e vërtetë të Lazaratit. Ish kryeministri Berisha akuzonte socialistët gjatë aksionit në Lazarat se po merreshin me fshatarët dhe nuk po kapnin bosët e drogës. Por kur u pyet nga gazetarët, ai përsëri jeshti, dukej një propagandë pastër e Berishës, që për hir të vërtetës, indirekt, e kishte mbështetur Lazaratin që të dëndej në Ashash. Po si ka mundësi që bëhet lista me 26 të kërkuar dhe nuk vihet asnjë nga kryetarët e klaneve, asnjë nga bost? Kjo tregon që ju i dini disa emra të bostëve të Lazaratit. Atëherë pse nuk i bëni publike? Sepse absolutisht i din e gjithë Gjirokastra, i din e gjithë zona, njimi herë më mirë se unë, dhe unë i di, nuk të themë që si di. Se nuk bëhet publik jo, e një falimi nuk. Po pëse së vunë listë njërë për para? Fakti që një ish kryeminister i shmanget të vërtetës, kjo të regon shumë. Në rastin më të mirë, Erse Berisha, po sajon, dhe në rastin më të keqë, a i po fshe emrat e këtyre trafikantëve. Ne pyetëm shumë prej banorve për emrat e trafikantëve, por në kamera të gjithë kanë frikë të flasin. I vetmi që guxon deri diku është mjeku i nderuar me origjinë nga ky fshat. Faktet treguan që edhe një pjesë e drejtuesve ose atyre që merrin Ashashin nga Lazrati për ta eksportuar jashtë ishin nga këto grupe ekzistuese të mëparshme në krainën e Vlorës dhe në krainat e tjera. Grupet e mëparshme që operonin në zonën e Vlorës, tashmë njihen nga e gjithë Shqipëria. Ata janë vëllezrit Habilaj. Jashtë kamerave dhe banorët e Lazaratit na thonë se Habilajt hynin e dilin në fshat me makinat e tyre rregullisht. Me sa duket, në Lazarat ka pasur interesa të përfshira
nga të dyja palët e politikës. Në një ran, Kryeministri Berisha i dha kratë lirë kultivimit a shashit. Në anë tjetër, njërës të lidhur ngusht me strukturat e Partisë Socialiste, hynin e dilnin në këtë fshat. Madje, edhe djemë deputetësh. Që një pjesë, si thasht, e djemëve që qenë atje, qenë djemë të ish deputetve të Partisë Socialiste. Pas ardhjes në pushtet të Partisë Socialiste, shteti vendosi të hynte në Lazarat. Por, më shumë se vullneti politik i qeverisë Rama dhe i ministrit Tahiri, ndërhyrja në Lazarat u duk sikur u detyrua nga Bashkimi Evropian. Më 11 qershor 2014, ambasadorët e vendeve të BE-s në Shqipëri thirrën në një takim ministrin Tahiri. Me sa u kuptua më pas, ambasadorët i kishin të requr veshin qeverisë për çështjen e kanabisit në vend. Zotë Ministre, për çfarë ishin të interesuar ambasadorët të dëgjonin nga ju? I kërkova ambasadorëve të Bashkimit Evropian që të ndaja me ta planin e Ministrisë Punëve të Brendshme dhe Policisë së Shtetit në luftën kundër kultivimit dhe trafikimit të lëndëve narkotike. 3 ditë pas këtij takimi, policia hyri në Lazarat. Në terren, zbritën rreth 800 forca policore të mbështetura me mjete të posaçme. Ata rrethuan fshatin nga çdo anë, ndërkohë që asën të shton armësh që vinin nga brenda fshatit. Policis ju deshën disa ditë që të merrte kontrollin e plot në fshat, ndërkohë që u sekuestruan tonelata me kanabis sativa dhe armë e municioni luftarake. Aksioni u përshëndet edhe nga ndërkombëtarët në atë kohë. Nga qeveria u konsiderua si sukses. Por, ata që e paguan të gjitha të palishmëri, ishin banorët e thjesht të Lazaratit. Policia arrestoi fermerët e Ashashit, ndërkohë që pronarët e vërtet, trafikantët e mëdhenj, nuk u kapën. Në vend të ajo me strukturat e saj, të shikute, të strukturat që ka shtetit, policisë, tëra, të verifikonte dhe të kapte, si i thonë, demin nga brirët, të kapte bosët. Edhe ato detyrimisht pasë ato, ajo u morë me fshatarët. Erdi këtu, gjeti një kosht të mbjell 100 rënjë, merë këtë në mënyrë brutale, merë e fut në burë. Që bënde këta asha, shkujtja e iptek? Nuk u bë pyetje. Lazarati ishte keqe e këti vëndi dhe duhet të zhdukur fenomeni. Faktikisht, qeveria zbëri asgjë tjetër, po zhduku fshatin. Në fakt, ky ishte edhe një premtim i ministrit të brendshëm të asaj kohe, Zotit Sajmir Tahiri. Pak dit, pasi kishte filluar aksioni, a ju fut në qendër të fshatit dhe takoi banorët. Nga mënyra se si fliste me banorët, ish ministri t'i e përshtypjen sa i po u qëndron në kra banorve për t'i shiruar nga trafikantët e drogës. Ky fshat ka qenë peng i disa banditëve që në mos janë arrestuar, shumë shpejt do arrestohen. Kjo ishte hipokrizia më e madhe që dëgjuan lazaratasit dhe shqiptarët gjatë dhe pas këtij aksioni, sepse në fakt nuk u burgos asnjë trafikant. Të gjithë ata që u burgosën ishin banorë të thjeshtë të fshatit. Dhe akoma sot, pas 5 vitesh, asnjë peshk i madh nuk është kapur si i përfshirë në kultivimin dhe trafikimin e drogës në Lazarat. Që pas demokracisë, pse, do me thëmë, po sidomos në kohën kur mova shashi dhe më bëndë sot e gjithë ditën, ku kapen grupe rivale, ku vëjten njerëz të rrugëve, pres për lyrje sapesh, ku kapen janë në kërkim komtar apo ndërkomtar, për trafiket të mëdha, flasim, ashtu. Në Lazarati nuk kemi asnjë person. Nuk janë Lazarati të tjerë. Lazarati janë njerëz shumë bujar, shumë punëtor. Ata që bën drogën Lazarat, mos thuaj ti një Lazaratas që është kapur për trafik në Kukës, në Tiranë, le më jashtë Shqipërisë që nuk ka shanse. Në qoftë se Lazarati do ishin trafikantët, pse s'janë kapur?
Por ata bosët kryesor që drejtonin këtë biznes të paligjshëm, as në kohën e qeverisjes së Partisë Demokratike, as kur u bë ndërhyrja në Lazrat, as njëherë nuk u kapën. As një trafikant i dënuar, as një lidhje kriminale e zbuluar, as një rrjet vendas ose ndërkombëtar nuk u zbulua. E ndërkohë që këta trafikant shihni në televizor tymin që dilte nga Lazarati, policia futi në burg mbi 200 banor të fshatit. Sikur që sërbi me Kosovën, jo sikur që policia me banor të një komunitetit të Lazaratit. Që aksioni pati sukses, këtë nuk e vë asnjë në dyshim. Së pari, kultivimi kanabisit u ndalua. Së dyti, në aksionin fillestar, nuk pati asnjë humbje jete. Pika në të cilën të gjithë kishin dyshime, ishte tek vullneti qeverisë për ta luftuar vërtet kanabisin. Në vitet në vazhdim, këto dyshime rezultuan të vërteta. Nga një vatër, nga një ishu i izoluar dhe disa ishu të tjerë të ashashit që ishin në për Shqipëri, të asaj kohë, në vitet 2015-16 edhe ndoshta edhe të 17-a, ashashi mori dhenë të Pelen, Vlorë, në Lezhë, Shkodër, pothuaj në tërë Shqipëri. Fakt është që Shqipëria në vitet 2015-2016 u kanabizua masivisht. Nga një fshat i vetëm, tani ishin me qindra fshatra ku mbillej kanabis. Kjo tregoi që aksioni në Lazarat ishte thjesht një show për të fituar pikë para ndërkombëtarve. Përhapja masive në të gjithë Shqipërinë tregonte qartë që bosët e drogës ishin përsëri në veprim. Tregonte se qeveria Rama e toleroi mbjelljen e drogës në Shqipëri me të njëjtin vullnet politik si qeveria Berisha në Lazarat. Historia e Lazaratit i ngjan shumë asaj të firmave piramidale. Kemi një aktivitet të palishëm, i cili bëhet masiv dhe shteti nuk ndërhyn për ta bllokuar. Të gjithë besuan tek piramidat dhe i humën parat kur edhe këto u shëmbën. Po kështu, edhe Lazarati e ndërtoi të gjithë jetën ekonomike mbi piramidën e ashashit. Ndërkohë që u veprua me ashpërsi ndaj kanabisit, u harrua që këta banor janë përsëri shtetas shqiptar me të drejta kushtetuese dhe duhen mbështetur. Përveç arrestimit të Gate Mamutaj, një personazh deri diku grotesk i Lazaratit, asnjë nga banditët nuk shkoi pas sekurave, ndryshe nga sa pretendonte Zoti Tahiri. Madje Lazarati do të mbahet mend për numrin më të lartë të fshatarëve të arrestuar. Burra, gra, të moshuar dhe fëmijë, të gjithë u hetuan nga policia e shtetit. Në raportet periodike të institucioneve ligjë zbatuese, thuaj se deri në vitin 2015 ishin përpiluar plot 200 ndjekje penale për banorët e Lazaratit. Dhe nga këta, asnjë bandit. Një represion kaq i madh nuk është parë as në vitet më të errta të Shqipërisë. Gjyqet për banorët e Lazaratit nuk kanë mbaruar akoma sot e kësaj dite. Disa po hetohen në gjendje të lirë, disa të arrestuar në paraburgim dhe të tjerë të dënuar. Për mua i mëri shteti vetë ato njëra. Nuk kundështoj, nuk kundështoj banorët e Lazaratit. Tani si ku do. Ka individ. Po për 3 individ, për 5 individ, u bë gjithë represalën e Lazaratit. Pas aksionit kryesor, në vitin 2014, Lazarati do të mbaj në mbikëqyrjen e vazhdueshme të forcave të rendit. Por, incidentet nuk do të mungonin. Një vit më pas, në 24 qershor 2015, vritet efektivi i Reneas, Ibrahim Basha. Ngjarja ishte sa shokuese, por edhe pritshme. Për sa kohë nuk pa arrestoi asnjë bandit, incidente të tilla mund të ndodhnin. Ne po e rindërtojmë edhe njerë skemën e vrasjes,
sipas variantit zyrtar të policisë dhe sipas dëshmive që janë dhënë nga dëshmitar në gjyq. Gjatë natës, duke u gdhir data 24 qershor, kishte pasur të shtënë armësh në Lazarat. Të shtënat u dëgjuan fillimisht në orën 02:30 dhe më pas në orën 04:44. Patrullat e policisë në fshat kërkuan përforcime. Menjëherë vinë grupet e gatshme nga Gjirokastra. Ndërkohë, drejt Lazaratit niset edhe një grup i forcave Renea. Një autokolon me makina të blinduara më synë në qendër të fshatit. Në mes të kësaj eskorte, lëviste edhe një fugon policie, ku brenda saj ishte efektivi Ibrahim Basha. Gjatë krejes së zonës, autoblindat e policisë u përballën me një automjet tip Benz Mercedes, i tej mbushur me lëndë narkotike, si dhe me një arsenal armësh të modeleve të ndryshme. Menjëherë, policia arreston adoleshentin që drejtonte automjetin, Giulio Malo. I arrestuari nuk do t'hipte në asnjë prej blindave, por në fugonin e policisë. Gjatë këtij momenti, janë dëgjuar të shtënë armësh nga një distancë e largët. Me gjithë breshërinë e armëve, vetëm një plum ka goditur eskortën e policisë së shtetit. Pikërisht, ky plum ka shenjestruar fugonin e policisë, ka goditur në kokë efektivin Ibrahim Basha dhe njëkohësisht, ciflat e plumbit kanë plagosur dy efektiv të tjerë. Ishte pabesueshme. Ironi e fatit që një plum të godiste makinën që nuk ishte blinduar dhe të bënte një masakër. Kjo ngjarje, ende sot, mbas 4 vitesh, mbart shumë mistere të pasgjidhura. Humbja e jetës së një efektivi të forcave Renea ishte e rëndë. Ngjarja tronditi opinionin publik dhe për pasoi, asnjë nuk analizoi faktin nëse policia në këtë aksion kishte reaguar në mënyrë as pak profesionale. Policia e shtetit ka vepruar në kundërshtim me disa rregulla, standardet punës saj, duke përdorur një automjet i cili ishte jashtë çdo standardi për të ruajtur spari sigurinë e jetës së punonjësve të policisë shtetit e më pas për të reaguar ndaj personave që mund dhe po përdorin armë zjarri në fshatin e Lazaratit sepse të tillë kishin informacion nga forca speciale RNEA. Ndërhyrja do të ishte bërë kufizimi i largët dhe pas kufizimit dhe pas vendosjes së pikave strategjike do vinte lokalizimi dhe ngushtimi në mënyrë duke ruajtur elemente sigurisë hap pas hapi dhe me një kufizim më të afërt dhe lokalizim të personave që mund të reagonin ndaj forcave të policisë. Me anë të një deklarate për shtyp, policia listoi disa të dyshuar për këtë vrasje. Mes tyre, edhe Edmond Bocin. Por, ky shtetas ishte në burg, i arrestuar një vit më parë gjatë aksionit të 2014-s për kultivim të lëndëve narkotike. Edhe sot, po të bëjmë një provë dhe të futemi në faqen zyrtare të policisë së shtetit, e gjejmë akoma të publikuar atë deklaratë. Emri Edmond Bocit është po aty. Kjo që shihni është bashkëshortja Edmond Bocit, i akuzuar gabimisht nga policia e shtetit për vrasjen e efektivit Ibrahim Basha. Shqiponja Boci sot nuk mërzitet për akuzat e bashkëshortit, por ajo jeton me zvuajtjeve për dënimet e djemve të saj, Bajram Bocit dhe Elvis Bocit. Pra, pas blofit për të akuzuar Edmond Bocin, policia dhe prokuroria kanë bërë fajtor djemët e tij. Oficerit që kanë qenë në banesën time, Vladimir Doko, ka folë me radio, i ka vërtetuar fëmijët e mi që s'kan pasur implikim në këtë ngjarje me anë të pasaportave, dhe dikush në radio i ka folë që po Edmond Bocit çaj kanë. Dhe në moment, ai ka thënë, unë i kam folë që është jetë i tyre, ata kanë shtuar forca në banesën time dhe më ka thënë do vini për një verifikim. Dhe dikush në radio i ka thënë që merrin çunat. Nga lista prej 21 të dyshuarish që publikoi policia në fillim, prokuroria dërgoi për gjykim 11 persona. Ata u konsideruan si grupi strukturuar kriminal që qëlluan policinë me armë dhe vranë efektivin Ibrahim Basha. Sot, procesi ka kaluar në dy shkallë të gjyqësorit dhe gjykata ka dhënë dënime kapitale për këtë grup të rinj. Dy dënime të përjetshme dhe 148 vite burg për të akuzuarit e tjerë.
tre. U jam familje sa tia, pra me të ketë dilë. Shkof se i e kemi presu në. Se ka vrala së ratje, dhe ata. Dhe u shkallej në plot, ka vrala së ratje. Dhe po mora hakë të të për një shqiptarë. Po se kemi vrala në. Sot, kemi 11 të dënuar për një plumb. Janë dy burgime të përjetshme dhe 148 vite burg për vetëm një plumb që i mori jetën efektivit Basha. Po dënojnë njërzit e pafajshën për atë gjë. Nuk themi që djemët janë të pafajshën. Në lidhje me vrasin janë të pafajshën. Kurse në lidhje me organizimi e qanat dhe tjerat, le të bëjnë burgun. Po jo të dënojnë të japësh dënime kaq kapitale. Shqiponja Boci është më e prekura në këtë proces. Djali saj, Bajram Boci, ka marrë dënim të përjetshëm në mungesë, ndërsa djali tjetër, Elvisi, do të kryej 35 vite burg. Nuk qenë nevojshme të bëj një dëshmor në kohë paqeje. Kush e vrau dhe pse e vrau? Po e ka vrar djalin, ta vrar Zoti, mos të dal nga burgu. Kush e vrau i kërkoj shtetit, kush ka vrar Ibrahim Bashë? Nëse lexon me kujdes, në vendimin prej 260 faqesh të gjykatës, që i ka dënuar këta 11 persona, aty në radhë të parë, vjet re që mungon prova kryesore, arma e krimit, plumbi dhe faktor plotësues të personave të akuzuar. Telefon që mund të ketë një SMS ta lidh me dikën nuk kanë. Fëmijët e mi, djali që është në burg, faktor plotësues në trup nuk i zhvërtetuar asnjë qelizë. Është marrë makina si e ndodhur në vendngjarje dhe në makinë nuk është zhvërtetuar asnjë faktor plotësues dhe asnjë gjurmë gishti e dikujt tjetër përveç se të familjes. Aty në vendngjarje janë gjetur dy maska, tre nuk e di sipas prokurorisë dhe fëmijëve të mi nuk u ka dalë asnjë lloj ADN-je. Në banesat që sipas prekurorisë dyshon që mbledhje grupi kriminal dhe diskuton te ka mbledhur po çe bidona gjëra plastika nuk u ka dalë asnjë gjurmë gishti. Në armët e gjetura na prekuroria që kanë cituar sikur kanë qenë në vendngjarje, fëmijëve të mi nuk u ka dalë një gjurmë gishti. Dhe fëmijëve të mi dhe askujt tjetër. Si mund të them unë që këta fëmijët e mi janë prova, janë në këtë ngjarje? Si arritën fëmijët e mi të fshinin çdo lloj provë? Ishin shumë të zot, apo thjesht kanë fatin që janë të pafajshëm. Kryesoria e kryesoreve, nuk është gjetur arma e krimit, nuk është gjetur predha, nuk është gjetur gëzhoja, pa lemë të caktohet dora kush e qëlloj. Vendimi voluminoz i gjykatës bazohet vetëm në dy lloj provash për dënimin e 11 personave. E para, janë deklaratat e disa të rinjve, dhe e dyta, aktet e ekspertimit teknik të provave materiale. Tre të rinjt, Giulio Malo, Klodian Selimi dhe Elson Kasma, kanë deklaruar se ishin në grupin e vrasjes së efektivit Ibrahim Basha. Por, këta adoleshent janë shprehur në gjyq se ata ishin dhunuar psikologjikisht dhe fizikisht nga policia për të bërë deklarim të rrem. Sot, të tre këta të rinjë janë dënuar për pjesëmarrje në vrasjen e efektivit Ibrahim Basha. Por, edhe sikur të ishin të vërteta, a mund të dënohet dikush si vrasës, vetëm me disa deklarata? Tani, të vim tek provat balistike të armëve. Shikoni pak argumentimin e gjykatës. Një provë tjetër provon fajsinë të pandehurit Elvis Boci në kryerjen e veprave penale të vrasja e punonjësve të policisë së shtetit dhe vrasja e punonjësve të policisë së shtetit e mbetur në tentativë në 5 raste, është dhe akti i ekspertimit teknik me numër 6976, datë 13/7/2015, i mitralozëve të sekuestruar pranë banesës së shtetasit Mahmud Selimi. Në këtë formë, janë formuluar të gjitha provat materiale për të gjithë akuzuarit. Në rastin konkret, policia ka gjetur një mitraloz pranë shtëpisë së shtetasit Mahmud Selimi. Ka gjetur edhe disa gëzhoja në vendin e ngjarjes që janë qelluar nga ky mitraloz i lehtë. Dhe këtë ja faturon si provë për vrasje shtetasit Elvis Boci. I njëjti argument përdoret edhe për 10 të dënuarit e tjerë. Pra, janë gjetur disa armë dhe disa gëzhoja që përputhen. Por, nuk është gjetur dot se cili person e ka pasur në dorë këtë armë. Shumica armëve janë gjetur në rrugica dhe në disa kanale të fshatit. Pra, policia dhe prokuroria
nuk ka dokumentuar asnjë provë shkencore që vërteton armët në duart e adoleshentëve. Kjo çështje ka marrë shumë volum nga ato që quhen prova indirekte. Pra nga të thëna, nga silogjizme, nga arsyetime, që është me të meta. Por ajo që ndonë realisht fajsinë e një personi për veprën e vrasjes, ose jo, është që të duhet i provosh që vrasi ka patur një armë në dorë, ka shtimi të armë, dhe plumat që kanë dalë nga arma e ti kanë vrarë viktimin. Kjo është hetimi klasik e vrasjes. Kjo është prova determinante e vrasjes. Por nuk që kjo, vështirë që mund të akuzosh dikë, apo që më tepër të dënosh për vrasje. Një dyshim tjetër i fort që ngrihet në këtë rast është edhe fakti që grupi kriminal ka qelluar me breshëri. Nëse marrim të mirë qenë këto që kanë deklaruar efektivët që ishin në vendngjarje, atëherë, përse nuk ka asnjë plumb tjetër mbi autoblinda apo tek fugoni, përveç atij që vrau Ibrahim Bashën? Në atë video futet një blind që kemi parë të gjithë në sallë të gjyqit dhe ky blind nuk qellohet nga gjasë me këta grupi kriminal. Pas ti futet blindi dytë, edhe ky nuk qellohet dhe vjen makina e tretë që është një furgon jo i blinduar që për fat të keq ky qellohet dhe plumbi është fatal. Dhe është vetëm një tek plumb që ka qelluar ushtarin e ballë, ka qi tragosur me skajat e predhës dhe dy koleg të vet. Është vetëm një plumb dhe nuk ka tjetër. Dhe makina e katërt e blinduar, edhe kjo nuk qellohet. Kush e dinte? Kush e dinte? Kush kishte lidhje me shtetin nga këta fëmijë që kjo makinë ishte e pablinduar dhe kjo duhej të qellohej? Dhe kush ajo dorë stërvitur që shtiu dhe bëri vetëm një tek plumb dhe vetëm një viktimë? Ndërkohë që sipas prokurorisë, në vendin e ngjarjes janë mbledhur mbi 600 gëzoja. Në qoftë se këta 600 gëzoja qelluan të gjithë tek muri ku kalon furgoni i policisë dhe vetë furgoni nuk ka qoftë edhe një goditje të vetme. Është vetëm një goditje fatale. Në qoftë se këta si grup qelluan në një objektiv, ku shkuan plumbat e tjerë? Janë bërë fotografime të furgonit, kanë lënë gjurmë, çetje me breshëri në furgon apo jo? Sepse më sa di, nuk ka gjurmë kanë gjetur gjurmë në furgon të qitjes me breshëri. Përveç plumbit fatal. Nga të gjithë pjestarët e grupit, që akuzohen për vrasjen e policit Ibrahim Basha në Lazarat, policia ka gjetur vetëm një provë që vërtet implikon njërin prej të akuzuarve. Njërit prej vëlezërve Aliko i është gjetur ADN-ja në njërën prej maskave të sekuestruara në vendin e ngjarjes. Kjo tregon se ai ka qenë aty në momentin që është qelluar policia. Por, të tjerve, nuk u është gjetur asnjë mbetje ADN-je, asnjë shenjë gishtash, as në vendngjarje, as në shtëpitë e tyre dhe as tek armët e sekuestruara. Kush e vrau? Kush shtiu nga policia? Kjo është pyetje që nëse 200 faqet e vendimit të gjykatës nuk e kanë dhënë përgjigje, mendoj që nuk kanë përgjigje. Askush nuk mund të dënohet për provë. Sepse në vërtet ti mund të kërkosh të vendosësh një farë drejtësie për viktimën, por të dënosh dikë për provë nuk është drejtësie, është të shkaktosh një krim tjetër. Dhe kjo është ekspertizë shkencore, kjo është shkencë, kjo nuk ka nevojë për të thashë thënë, kjo nuk provohet në dëshmitar. Kjo është shkencë. O është, ose është. O provohet, ose provohet. Të mund të dënosh për diçka tjetër, për jo vrasje. Lazarati e ka lënë pas të kaluarën e tij të idhur. Por, për këta banor, më e idhur se e kaluara, sot po bëhet gjendja e tyre ekonomike. Dhe këtu nuk po flasim për një fshat të thellë që ka më pak familje se gishtat e dorës, por për një komunitet që ka gati 3500 banor, më shumë se disa qytete të vogla të Shqipërisë. Piramida ekonomike e krijuar nga Hashashi kishte sjellë në vitet e kaluara një farë mirëqenie në Lazarat. Ajo mirëqenie u shkul me rënj, ashtu si bimat narkotike. Shumica e banorve tregojnë që ata ishin të ndërgjeshëm, që droga duhej hequr. Vetë qeveria deklaroi në atë kohë se nuk do të linte këtë fshat pa mbështetje. Për të krijuar kushtet që jeta e tyre të normalizohet. Të artikuluara edhe vetë nga kryeministri, këto terapi sociale dhe ekonomike
nuk u realizuan kur. Deri në sot që po flasim bashkë, asnjë plan, asnjë projekt konkret. Thjesht flitjet që jemi në projektin e madh të këtij fshatrave. Dhe i ka ngel tek një pyetësor dhe asnjë gjë në teren. Ai në 4 vjet vetëm ka burgosur. Mbështetje e qeverisë, vetëm burgosje, asnjë gjë. I vetmi interes që tregoi shteti për Lazaratin pas aksionit të policisë ishte rikonstruksioni i një ambulance. Ministri i Shëndetësisë sa asaj kohe mlodhi gjithë mediat për ta inauguruar këtë objekt. Plotësuam kërkesën e drejtorisë së shëndetit publik Gjirokastër për të bërë miremetimin dhe rifunksionimin e qendrës shëndetësore dhe sigurisht që ky është vetëm hapi i parë, do të vazhdojmë jo vetëm për Lazaratin, por sidomos në gjithë vendin. Por edhe kjo rezultoi të ishte një show televiziv. U propagandua se gjoja u bë një rekonstruksioni një ambulance në fakt të fshatit që kishte atje, që në fakt nuk u bë, mbase keni vajtur edhe shkallët i ka të prishur. I bëjtën një lyerje, i bën një lyerje me gëlqere dhe thanë u vestuar 40 milion lek. Ja ato që bëjnë këto partit për propagandë. Kjo mungesë mbështetjes nga shteti me investime apo nisme ekonomike e ka çuar sot këtë fshat drejt falimentimit. Gjatë 3 ditve që grupi xhirimi të Top Storyt qëndroi në Lazarat, e patëm të vështirë të gjenim një person optimist për të ardhmen. Lazarati ka pasur 22 biznese të mëdha dhe 51 biznese të vogla. Sot normalisht që po flasim në Lazarat shërbejnë 3 biznese të mëdha. Të tjerat i kanë të ngrira. Nuk ka të ardhur nuk e përballoj dot. Kë biznese të vogla në Lazarat, 51 biznese. Në të gjitha këto biznese pakicë e vogël. Ka ngel apo s'ka ngel jetë biznes. Në Lazarat është gjendje mirëshme. Dikur në Lazarat ndërtoheshin shtëpi. Edhe sot, të bie në sy shtëpitë e bukura që ka ky fshat. Si pasoj, ndërtimi ishte një sektor në të cilin punësoheshin shumë familje. Por sot, realiteti është ndryshe. Ne afrohemi të bisedojmë me një çoban të fshatit, teksa pokullot tufën e tij. Ai na tregon se deri dje a e kishte një biznes të vetin. Punon të saldator në fshat. Sot, përpiqet të mbaj familjen me këtë tuf delesh. Në 10 vjet, 15 vjet punova saldator. Kisha punë, punonim të gjithë. Sepse kishte punë. Kur ndërhyjën që ndërhyri policia, apo vuri taksat këto të gjithat që vuri kësh rama tani, detyrimisht i mbyllëm se punu ka më. I kam bërë më pas, ura më pas dele. Dhe pas s'kisha nga të jambaja, dhe dërmi shfatëria pa punë në shpi, mora këtë dhe dola. Në qovë se do kishtë ndërtime, do kishtë edhe punë. S'ka ndërtime, s'ka punë. Po në këtë situatë, ndodhet edhe një si përmarës tjetër në fshatë. Një ndër ata pak që punojnë akoma. Asjeri Buzheri ka një mobileri. Por, porosit sot janë shumë të ralla, sepse në Lazarat nuk ndërtohet më. Këto janë situatat më të vështira që ne po kalojmë, kryesisht për sa i përket punës, sepse nuk kemi punë. Rinia që është e ardhme Shqipërisë, që do bëjë dhoma gjumi, do të martojnë, do të kryejnë familjen e tyre, e shikojmë që s'kan asnjë lloj shpresë për të jetuar këtu. Kur jemi ne në vështirësi që kemi të paktën një punë, imagjino të tjerët që janë pa punë. Epo ka shumë familje të cilët janë pa punë fare. Ja. Ndërkohë, ja. Në dyqanet e fshatit, ja. Njerëzit ja. Kanë filluar ja. Listat. Disa familje nuk kanë lek as për ushqimet bazë. Makinat luksoze të dikurshme janë të ralla. Në fshat ka pak rini dhe më shumë shetë të moshuar. Në kopshte nuk sheh as kënd që të punoj. Rinia iku e gjitha. Ku ka ngelja moshaim? Edhe më ndojnë a mua. Shka më rini në fshati. Shteti ka hequr dorë në fshati. Me një fjalë i ka këthyrë bysën. Fshati tonë. Edhe ato biznese që ishi me ndërtim, ishi godja biznese, Lazarati kishe të pakten që i biznese, të mdha dhe të vogla flasë. E kupton, ato pjesërisht, jo pjesërisht, po 80% thuaj se janë të mbyllura.
si në çdo fshat, të ardhurat ekonomike për Lazaratin mund të vinë nga pagdrejtime, bujqësi, blegtori, bimë medicinale ose turizëm. Por, nga do që i kthen syt, banorët sot, rrugët i kanë të mbyllura. Disa për faj të shtetit, disa edhe për fajin e vet banorëve. Le të marrim si fillim në konsiderat bujqësin. Ne vërtet kemi tokë bujqësore, po tokën bujqësore ne kemi pashfrytëzuar. Se normalisht do dhe një infrastruktur për atë tokë bujqësore. Aktualisht, ne nuk shkojmë dot të toka bujqësore. Se jo se është lartë, në ndajmë dy lumej. Dhe nuk kemë me se të shkojmë në atë. Pra, e gjithë bujqësia e Lazaratit ka ngelur peng për 2 ura. Kjo fush është shumë pjellore dhe në të mund të kultivohen prodhime nga më të ndryshmet. Por, makinerit bujqësore nuk futen dot, as për të punuar tokën e as për të marrë prodhimet. E gjithë kjo pasuri sot nuk mund të përdoret për shkak të 2 urave që shteti duhet i ndërtoj. Fusha që është mbrapa meje, është toka ime, është toke bashkëtarët mi, janë gjithë bashkëtarët e mi këtu. Po. Nësë kemi toka këtej, kemi mana mbrapa, matan lumi. Dhe ne dhe 6 muaj që të punojnë fushën dhe 6 muaj prodhimi ku do veshët, të nëjmë bitë lumi, nuk punone. Këto asë që banën duke janë dimë. Gjatë verës, disa familje në fshat përpishen të nxjerrin ndonjë fitim nga bimët medicinale që gjenden në mal. Por, edhe këto janë shumë të pakta. Ajo që duket si aktiviteti më i përhapur sot në fshat është blegtoria. Ne vizituam një stan në periferi të fshatit. Sapo kanë lindur qengjat e parë në tuf. Veterineri që e mbulon këtë zonë ka ardhur për inspektim. Ai na jep edhe statistikat që ka blegtoria sot në fshatin Lazarat. Në Lazarat mbashtrohet delesh primare, dhia më pa edhe gjeth. Ne sot aktualisht mbashtrohem gati 15.000 të leshta, delja, 3.000 dhe 4.000 të dhirta, dhe 1.200 gjeth. Ne kemi gati 100 tufa të përqendruara. Të përqendruara flasëm me 200 në 300 krerë. Pas e tufa të vogla 50 krerë. Interesant, është fakti se blegtoria është i vetmi aktivitet që Lazaratasit nuk e ka ndërprer asnjëherë edhe gjatë viteve që mbillej jashash. Megjithatë, shumica e këtyre tufave janë biznese familjare dhe nuk kanë të punësuar të tjerë. 2 vjet shkollë kam bërë. Klasën e parë dhe klasën e dytë, e pastaj të tjerat me këto çketat. Deri sot, të gjithë që na gruaja, që na fëmijë, 2 djem. I madhi është 35 vjeç. Papu, tjetëri është 31. Papu, ja, shtyremi këtu me duha. Krejmë bukë në gojë, vetëm tjesh bukë. Vëmendje e shtetit në Lazarat mungon totalisht. Si nga pushteti vendor, ashtu edhe nga pushteti qendror. Lazaratasit kanë nevojë për ndim. Atë ndim që ju premtua, por që nuk ju dha kurrë. Kryetaria e bashkisë qytetit, që ku përfshirë dhe Lazrati, se shumë afër me qytetit, nuk ka shkelur asnjëherë në Lazrat të shikoj se që kanë këta njerës. Minimalisht pushteti lokal. Pushteti qendror, apo ashtu, asnjë ministër, asnjë deputet. Jetesa e popullit, të vjetë, të bëdhe një diçka, një fasona, një diçka që të punoj njerëzit. Dhe këtu në Lazrat, pse të mos bëjnë? E shumë për ndjem të alë, dorin këtu. Të ikin, o kam i thënë të tërë, bua kemi apë për portën, të ikin. Të ikin e mos t'i këthejnë kra. Ja ikun i kemi edhe në botë, të themi, mësaj një më. Ne përmëndëm vetëm disa nga problemet e Lazaratit sot. Por Lazarati ka nevoj edhe për ujë të pishëm. Vetëm gjysma e fshatit marrin ujë 2 orë në ditë. Pjesa tjetër nuk është e lidhur fare me rrjetin e ujësjellësit. Siç e shikoni, megjithse jemi në dimër, banorët vinë mbushin ujë me bidona te kjo çezëm në qendër të fshatit. Kjo është historia e një fshati që dje u quaj trafikant për shkak se u përdor me lejen e qeverisë nga bosët e drogës. Këta të fundit nuk u kapën kurrë, ndërsa Lazarati
provoi grushtin e ekurt të shtetit. Sot, ky fshat nuk gjen dot drejtsin, atë drejtsi që dënon fajtorin e vërtet me prova bindse. Sot, Lazarati, që mbill te qindra hektar tokë, nuk mbill dot asgjë bujësore. Sot, shpresat janë vetëm tek brezi i ri, që nuk kanë përjetuar kohët e errta të Lazaratit. Kërkoj mungri Shqipëria, Ismael që mali në vlot me gjithë shokët e tia, i tha popullin e goj, po shto shokë robëria, Europa letë në dëgjot, s'ka vënd këtu Turqia, ja të vdesim, ja të rojnë, është ajo na Shqipëria.